kush është stilisti shqiptar që po ka sukses në shtetet bashkuara Nazim Zim Sali u njeh si Noli është ndër stilistët e flokëve shqiptar me famë në shtetet bashkuara ka stiluar edhe shumë personazhe të famshëm me famë ndërkombëtare në një lidhje Skype Noli tregon një rast kur takoi aktorin Jennifer Aniston dhe gjithashtu figura të tjera të njohura. Të them të drejtën, kur ka ardhur në lokalin ton, ka ardhur me njerëz që nuk i njeha, un fillova punën me Lare dhe Kresi shqiptarët. Ajo më tha, un jam kjo, ajo unë unë surprezova dhe ishte shumë e thjesht, jo si ne shqiptarë që ishim në vend sajt do vini me limuzina, më të ajo foli dhe për shohën e ti personal që kryoj për herë të parë gjatë pandemis, në konë që u blokuam në Berberhane, unë gjela në shtëpi, fona mi një shok dhe më tha të bëj një shok, unë ta se kam folur ok, okay, por nuk di gjë për teknika të fildovara që pandemis, kam një shok shpirëtëror, beso që nuk është të vështirë për moderatorit, kur bëndi shka shpirëtëror edhe shumë e bukur.